Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematikë. Po dojmë këto 4 raste, do të thotë me shiku për këtë arsye du me i ndërtu detyrat bashkë me ju në këtë mënyrë besoj se kuptohemi ma letë. Ja, rastin e parë, po dojmë me gjithë të thotë një rast ku edhe kem kolinearitet, do të thotë drejtimi është i njëjtë, por edhe dy drejtza G dhe H janë identik. Do me thonë kolinearitet po, dhe identik gjithashtë po. Për shembull, po thonë kjo drejtza G, ko poshtë, po e definojmë këtu drejtzën G, drejtëza G, vektori R, G, është bara Z, ja, e kemi një piknisje, caktum, plus, se, edhe këtu e kemi vektor drejtimin, po thojmë D. Në tjetër në anë e kemi vektor drejtëzën H, dhe vektori është këtu R, H, edhe këtë vektor pozita mas pari, dhe të baza ku po bazohet, dhe pastaj vektor drejtimi. 4, 4, 4. Dhe më thonë tash, pëthojmë, e kemi këtë për shembull, pikën 3, 0, 3, 0, ose 0, 3, 0, 3, 1, dhe më thonë, po janë isim të pika 0, 3, 1, dhe nga 0, 3, 1, shi, po levizim pastaj, dhe thëtë, dhe më thonë, kemi këto një pikë, përshamo 8, dhe më thonë, 11, dhe, që ka me marë tjetër? No. Ose tjetër pikë, për shembull, ne marrim 5 herë isën. 5 herë, do të thonë mirë, ka 10. 10 edhe 3, 13. Edhe herë, do të thonë, 5 herë, 10 edhe 1, 19. Do të thotë këto janë dy drejtëzat tona. Mund shkurtimisht me vizatu, e kemi këtu 0, 3, 1, kjo është, do më thonë, pika e parë, do më thonë këtu, të drejtës G, dhe pika e dytë nga këtu levizim 2, 2, 2, do të thotë, një hapë, dy hapa, kështu për para pak, pastaj 1, 2 në të djathtë, dhe 2 përpjetë, 1, 2 përpjetë, do më thonë kjo është, kjo është vektori joni parë, R, G, kështu duket. Tash për punë se i kemi këtu parametrin S, do më thonë, na mund me zgu këtë në anën pozitive, por gjithashtu në anën negative. Dhe tjetra drejtëze është drejtëza H, 10, 13, 11, do më thonë, ha vektor pak ma i gjatë, 10, 13, 11, do thëtë 12, 13, do me pas dikon këtë form këto, këtë pikë këto, do me thonë këpër levizë ka 10 e poshtë, pastaj 13 në të djathë dhe 1 për pjetë, 10, 13, jo 11 për pjetë qenë ka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dikon këto 11. 11, në më thonë një këmë gjenë 11 për pjetë, dhe këto është pika jo në parë të këti vektorit dytë, dhe drejtimin, vektor drejtimi është 4 me 4, dhe thëtë, këto të poshëze, 1, 2, 3, 4, pastaj në të djathë 4, 1, 2, 3, ndoshta pak më jashtë 4 dhe 4 për pjetë, 1, 2, 3, 4,
Ky është vektori unë i dytë, re, re, he. Dhe tani na duhet me ditë, a janë këta dy vektorë, no? Dhe më thonë, po duhet me ditë, a janë identik, paralel, a kemë prerje, apo shtrembër. Për me zbulu ketë, hapi parë është me zbulu a janë kolinearë. A kolineariteti do thotë po shikojnë të njëjtin drejtim. Me tjera fjalë, mjafton me marr vektor drejtimin, a do të thonë këtë pjesën e mbrëmt këtu. Na kemi një herë 2 2 2. Kjo është vektor drejtimi. Në rast në rege dhe në tjetër në rast e kemi vektor drejtimin 4 4 4. Dhe tani vetëm çka ne duhet të zbulojmë është a ekziston A është njëni zgjatja e tjetëri. Nëse njëni vektor zgjatja e tjetëri, ti bjendë se po shikojnë të njëjtin drejtim. Kaq. Dhe për këtë arsye, ja japim njënit për shembull unë, thëmë këtu, barazi u herë 444. Ta është përvojmë me zbëlu, a ekziston një u për gjdo vlerë, do më thonë 2 herë 4 u, 2 herë 4 u, 2 herë 4 u, Ja, do më thonë këtu e shohim, u është një pjestu për dë. Tash nëse fusim këtë edhe ka poshtë, na del korekt, a? 2 herë, 2 barazi 4 herë një pjestu për dë, është 2 herë 2, e 2 barazi 2, do më thonë 2 baraz 2, edhe ka poshtë 2 baraz 2. A, para menu tash këtu me qenë numri 3 ka poshtë, a, të një kemë këtu 2 barazi 3 u, 2 barazi 3 u, a, 2 herë, 3 herë 1 pjestu për 2, na delë këtu 2 barës dhe 1.5, dhe më thonë kjo nuk është korekt. Në këtë rast, nuk ishën qenë kolinear, por, a, për fatin tonë, jo fatin tonë, përse po më pare se, a, dhe më thonë ashtu e zgjedhat e tyrën, për me pas bashkë këtë rast, ku flasim për identitet të vektorve. A, dhe më thonë kolinearitetin, këtë rast, po. Po shikoj në të njëjtin drejtim. Për këtë arsye, do më thonë, thjesht vektor drejtimin e kemë kontrolu. Na, do më thonë, na e dim këta dy jënë të shikunet të njëjtë në drejtim. Ta shtruhet pytja, a është kë vektor i rehe? Këtu pak ma onash, a? Në këtë rast, flasim, thojmë është paralel. Apo është, a, nëse zgatim këto. Nëse zgatim këta dy vektor, a jënë këto dhe më thonë paralel, apo jenë një me një. Edhe këtë pytje, si e zgjedhëm këtë pytje? Për me zgjedhë këtë pytje, në dhënë me kontrolu, a është vektor pozita e njënit vektor në drejtëzën tjetër. A, dhe më thonë për shemë, tash, që e bjen kjo. Dhe më thonë, nëse morim drejtëzën të parë. 0, 3, 1, plus s 222 barazi, a është vektor pozita e njënit vektor në drejtëzën tjetër. Do të thonë a është për shembull atë ky i dytë këtu e kemi vektor pozitë 10 13 11, a 10 13 11. Tash nëse zgjedhim na këtë ekuacion, a na del një s. Na, do të thonë, mundem me provuar. Këto e kemi, dhe më thonë, 3 ekuacione. 0 plus 2s barazi 10. 3 plus 2s barazi 13. Dhe 1 plus 2s barazi 19. A, në rastin e parë, kemi s barazi 5 për 2, s barazi 5. Në rastin e dytë, kemi 3 plus 2s barazi 13. Dhe më thonë, i hekim 3 në të 2 janë, dhe kemi 2s barazi 10. 3 plus 2s barazi 10, 13 është 2s barazi 10, dhe 2s barazi 10 është s barazi 5, edhe herë s barazi 5. Dhe në rastin e tretë kemi 1 plus 2s barazi 19. 1 plus 2s barazi 19, i bjen mi hik në të 2 janë të 1, në mi 2s barazi 10, s barazi 5. Me tjera fjallë, edhe këtu e kemi s barazi 5. Do të thotë, që do thotë kjo? Nëse e zgjatim këtë vektorin tonë të parë, 5 herë. 1, 2, 3,
4 herë dhe dalim këtu te 5 herë, na po mrrim, do thot te pozicioni 10, 13, 19. Dhe prej aty na kemi tani a vektorin e dytë, i cili shikon në të njëjtin drejtim pasi është kolinear. Dhe me këtë do thot gjetëm rastin ku vektorët janë identik, a? Për me qenë identik duhet me qenë edhe kolinear, por edhe a njëni vektor vazhdimi i tjetrit vektor, apo një vektor, a, si kontrolum këtë, kemë kontrolu, a, është baza a, e njënit vektor, apo vektor pozita e njënit vektor, thjesht në drejtëzën tjetër.